Pruetaria Akademi së Shkencave të Shqipëris, Akademik Skender Gjinushi, së bashku me një delegacion nga ky institucion i lartë shkencor, vizituan parkun shkencor të UBT-s. Kre Akademiku Shqiptar shpreju admirimin e ti për punën e bërë e rezultatet arritura nga UBT, institucion me të cilin a i tha se Akademia e Shkencave e Shqipëris do të ketë bashkëpunim për shkencën në të ardhmen. Gjatë kësaj vizite, Akademiku Gjinushi u njoh me gamën e gjerë të specializimeve, laboratorëve, spin-offëve e qendrave teknologjike për brenda ekosistemit ekzistues në parkun shkencor të UBT-s. Si në vetë akademit janë produkte shkollore të larta pra gjithkush. Andaj ka dalë, pra atje ka pështu aktiviteti, edhe kontingente dhe kapacitete kryesore në dhe pikrish të forën në universitete dhe akademike, qoftë në simulinsët, qoftë kërkimore. Dijet që dhe akademit tona objekt të parë kanë interesimin për albanologjit, për historinë, për gjuën, pra për qëka lidhet me origjinë e shqiptarëve e tjera, dhe për qëto ne kemi dhe disa projekte madhore, por me që ne të tëre kemi qëruar në shkencat eksakte, unë jam në matematika, për matematikë teorike, kurse dy kolegët janë të informatikës, atëre duam që këtë bashkëpunim të ashtrim edhe në shkenca. Rektori UBT-s, profesor dr. Edmond Hajrizi, vlerësoi lart vizitën e delegacionit të Akademisë së Shkencave të Shqipërisë, e sidomos vullnetin e shprehur për bashkëpunim në fushën e shkencës. Mirë, po në vitin kaluar e përmbyllëm 20 vjetore dhe ka qenë një zhvillim interesant gjatë këtyre 20 viteve. Në mos të re, në më bëjmë 50. Exakt, më thanë... Për shkencët nuk janë shumë, janë pak, nuk janë jetu shumë. Falemderit shumë, po... Dëshironim këtë bashkëpunim të kompetizëm. Rektori Hajrizi në emër të UBT-s, indau kreu të Akademisë së Shkencave të Shqipërisë, mirënjohje për rolin historik të akademisë, për mbështetjen e jashtëzakonshme për Kosovën, për ruajtjen, kultivimin dhe avancimin e arsimit të shkencës, si dhe unifikimin e arsimit shqip.